E shtunë 24 shtatorit është vendimtare për kombëtare në Ligën e Kombeve, ndërsa prej dy ditë është kushezin stërvite në qendrën e grumbullimit në Durrës. Kundër Izraelit në transfer, të opcioni i vetëm është vetëm fitoria, nëse duan vendin e parë, por reja së fundmi ka humbër edhe Kedi Barën e Endrit Çekiçin, të cilët do zëvendësohen nga Enis Çokaj dhe Arbnor Muçolli. Sa kaq siç dihet për shkak dëmtimi mungojnë mbrojtësit themelor si Gjimshiti e Kumbulla, ndërsa së fundmi si opcion për t'i zëvendësuar është përmendur mes fushori Klaus Jasula. Po të ne ishe të klubi ashtu që kishim shumë mbrojtësa të vram, të dëmtuar, edhe prandaj më futi trajneri atje, edhe që atë ndeshjen e dytë nuk më ka hiqë më nga aty, se ishe kënaqur. Për mua nuk ka rëndësi kur luaj. Për mua është rëndësishme që të luaj, edhe si është ashtu këtu, do ta pyesësh trajnerin, nuk e di si ka planet me mua, po do ta shikojmë. Pavarësisht humbjes në qershor, Gjasula thotë se këtë herë situata do jetë ndryshe. Kemi mundësitë tona për të fituar ndeshjen, edhe e dimë edhe sa rëndësishme është ndeshja atje për ne, për të arritur objektivin ton, edhe do japim maksimumin, edhe do të jemi optimista që duhet të marr 3 pikë atje. Nga këto ndeshje pritet shumë nga Kristian Aslani, por mes fushori i cili aktivizohet me Interin ka marrë shumë pak minuta këtë sezon. S'kam luajt, po është normale se jam 20 vjeç, kam ardhur me një ekip shumë të fortë, do të kem durim dhe kam përpara një lojtar shumë të fortë si Brozovic dhe po mësoj shumë nga ai. Pas sfidës me Izraelin me 24 shtator, 3 ditë më pas kombëtarja do luajë kundër Islandës sfidën e fundit për këtë edicion në Ligën e Kombeve.